Pas flakëve që përfshin një prej pallateve në Tiranë, të gjithë pyesin: sa të sigurta janë banesat ku jetojmë? Nëse flet me ekspertët, ata thonë se kontrolli i cilësisë së ndërtimeve është hallka më e dobët e këtij sektori. Një mënyrë për të shmangur ngjarje të tilla ku pallati përfshihet i gjithë nga flakët, është që mbikëqyrësit e punimeve apo supervizorët e objekteve në ndërtim të mos zgjidhen nga investitorët. Kjo është problemi i cilësisë së materialit me të cilin është veshur. Janë për këto veshje kapot, janë shumë të mira sepse të bëjnë që ty të kërthesh energjinë. Por termoizoluset kanë cilësi të ndryshme. Dhe në rastet e godinave të banimit, dhe një rëndësi të veçantë se kanë shumë njerëz brenda, aty duhet zgjedhur një material i tillë termoizolues i cili nuk lejon për hapjen e zjarrit. Hallka që funksionon më dobët, për mendimin tim, është hallka e mbikëqyrësit. Mbikëqyrësi nuk duhet zgjidhet nga sipërmarrësi, sepse ai investitori ka interes për shumën të arxoj sa më pak, të bëj sa më pak analiza, të bëj sa më pak studime geologo-inxinjerike, të bëj sa më pak prova e tjere tjere, se janë të gjitha lekë dhe dorë, të shkejt do me këto, shkejt cilësia. Inxinjerë të ndërtimi tregojnë apat e domosdoshëm të kontrolit, nga nisja deri në përfundimin e ndërtimit të objekteve. Për mes tyre, shteti verifikon cilësinë e ndërtimit, respektimin e normave urbanistike dhe arkitekturore. Sipas tyre, ngjarja e fundit dëshmoj për një proces të mangët. Që është kolauduar, do më thënë që është bërë gjithë mbikëqyrja. Mbikëqyrja bazohet në pamje vizuale, në projektet, në kontrolet, këtu kontroli cilësisë është shërë zakonisht i dobët. Nuk kontrolojnë si pas standartit të gjitha materiale. Është një problem që ka kohë që çalon këtu në Shqipëri. Por problemet duket se nuk mbyllen me kaq. Ekspertët e ndërtimit ngrejnë dyshime edhe në lidhje me procesin e hetimit pas ngjarjes. Mungesa e urdhrit të inxhinierit, një kërkesë disa vjeçare e tyre, e ka bërë edhe më kaotik tregun e ndërtimit, kur flitet për sigurinë. Cilin ekspert do marrë jetimi? Do marrë X, që një nga ato që kanë listë na i nga që ka licensuar Ministria e Ndërtimit. Atëherë, okej, pala e jetimit do marrë një ekspert. Pala tjetër që kanë kërbonim do marrë një ekspert tjetër. Që mund të angutështoj njëri tjetër. Unë kam pyetje për hetusin, për prokurorin, për gjyqtarin. Cilin nga këta do besoj? Se të dyja me licencë. Atëherë pse bëhet kjo pyetje? Sepse këtu mungon një end tjetër, mungon urdhri. Është urdhri ai pse që jep përditjen e saj? Urdhri inxhinierit. Po tjetër, urdhri disiplinon, sepse mund të kemi edhe mangësi njohurisë në inxhinierit. Pse mungon në Shqipëri urdhri inxhinierit? Pse mungon, kjo është një pyetje që në fakt duhet bërë politikë shqiptare. Deputetja e mazhorancës në kuvend, inxhinierja Luljeta Bozdo, pranon se është e nevojshme të rishikohet plani urbanistik i Tiranës. Aty pati kaq vështirësi që thynte zjarfiksja, që është një nonsens i papar se s'mund të ndërtosh ngjitur njëra me tjetrën pa lënë hapësirat e domosdoshme që janë nga rreziqe që mund të ndodhë, siç është zjarri, siç është tërmeti. Duhet të kenë hapësirat e nevojshme. Tani rregullues ka disa vite që është bërë dhe ndoshta duhet të ripar prapë në dritën e disa ngjarjeve të fundit që kanë ndodhur për të bërë ato rregullime që janë të domosdoshme për të siguruar jetën e njerëzve dhe të mirat materiale. Teksa priten konkluzionet e hetuesve, banorët do të jetojnë me pasigurinë dhe frikën se investimi i jetës së tyre befas mund të zhbëhet.